Alketa Vesiu jep lajmin e shumë pritur për të gjithë. Kan filluar audicionet. Tashmë që Love Story përfundoi, është menduar për një sezon të dytë. Moderatoria e emisionit, Alketa Vesiu, ka treguar se programi do të rikthehet. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Me një tjetër strukturë, një sezon të dytë të këtij programi nuk na pret vetëm një protagonist, por dy. Do të jetë një djalë dhe një vajzë. Secili prej tyre do të kenë 10 meshkuj dhe vajza kandidate për t'i parë në takime, për të zhvilluar takimet përkatëse dhe për të jetuar paralelisht për rallat e tyre të dashurisë. Këtë sezon do doja të kishim pasur dy protagonist, Stajmiri nga njëra anë me vajzat dhe nga ana tjetër të ishte një vajzë me 10 djem. Kështu mendoj se do të jetë sezoni tjetër, me një vajzë dhe një djalë në front dhe secili do të ketë të preferuarët e tij të veta. Ka thënë Alketa Vesiu më herët. Në Insta Story ajo shprehet se ky edicion i dytë do t'i dedikohet vetëm dashurisë, por edhe famës. Ndaj që në Love Story 2 mund të marrin pjesë edhe ata që duan të bëhen të famshëm, të promovojnë bizneset e tyre apo të përjetojnë histori dashurie si nëpër filma të rrethuar gjatë gjithë kohës nga kamerat dhe gjithmonë në sytë e publikut. Gjithashtu, Love Story 2 do të hap dyert edhe për persona që kërkojnë eksperiencë televizive.